liderit I vërtet duhet me qenë shembull për tjerët cilët ai apo ajo aspiron të I inspiroj apo t'i motivoj. Për atë duhemi me zhvillu etikën tonë personale edhe profesionale, u fokusum se qysh mundomi me qenë sa ma të disiplinum, qysh duhemi me u kujdes për veten edhe sa është e rëndësishme ajo, fokusum në menaxhimin e kohës, në menaxhimin e ditës tonë, në krijimin e rutinave cilët na bojnë sa ma të suksesshëm gjatë ditës tonë edhe cila rrjedhimisht ndikon edhe te fjalimet tona si lider apo edhe tek veprimet tona kur mundohemi me inspiru dhe me I motivu tjerët. Gjatë trajnimit u fokusuam në disa tema, po kryesisht u ndalëm në zhvillimin e mendimit kritik, zgjedhjen e problemeve edhe komunikimin efektiv. Është shumë e rëndësi, sidomos të komunikimi efektiv, se një lider për mujt me zhvillu aftësitë tona të dëgjimit, sepse vetëm ashtu mundemi me e pa se cilat janë nevojat, ndjenjat, kërkesat e bashkëbiseduesve tona apo njerëzve të cilët po mundohemi me inspiru edhe po mundohemi me I motivu. U përqendruam po ashtu në gjuhën e trupit dhe pam se sa është e rëndësishme ajo në komunikimin tonë me tjerë, si pjesë e komunikimit jo verbal, në inteligjencën emocionale, në aftësitë e dëgjimit dhe kuptimit të tjerëve, sidomos njerëzve të cilët po mundohemi me inspiru me qenë verzioni sa ma I mirë I vetës tyre. Gjatë ditës dytë, temat kryesore apo fokusuam ma tepër në motivimin e vetes tonë, sepse një lider nuk mundet me motivu apo inspiru dikon tjetër nëse vetë nuk është I motivu. Gjatë trajnimit leadershipit pati edhe informata, përvoja edhe pyetje të ndryshme prej pjesëmarrësve, kisha dashur me veçu diçka e cila më kalon përshtypje edhe për cilën kemi folur shumë gjatë me pjesëmarrësit, ajo është se si mundemi me qenë lider vërtet në nivelin tonë, në nivelin kosovar, sepse shumë shpesh e përzin shumë aspekte dhe koncepte të politikbërjes edhe leadershipit në përgjithësi me jashtë. Por vendosëm bashkarisht edhe pam se sa është e rëndësishme edhe aspekti kulturor, sa është e rëndësishme ta njohim veten tonë edhe sa është e rëndësishme ta konsiderojmë edhe konceptin e shoqërisë tonë për me mujt me kuptu veten tonë, me kuptu nevojat tona dhe me kuptu se qysh mundemi në mënyrë sa ma të mirë me ndiku te njerëzit edhe me inspiru njerëzit. Ndoshta njëra prej librave cilat ju kisha rekomandu për leadership me lexu është libri I famshëm I liderit Simon Sinek, Start with Why apo fillo me pse. Secili lider po ma mërmenja që pyetjen kryesore që ish dasht me ja bo njerëzve të cilët ai apo ajo mundohet me I inspiru apo me motivu, është ta bëj pyetjen se pse jemi këtu bo çka do që jemi këtu bo. Edhe në moment që e gjejmë me të vërtet vlerat, besimet tona edhe pasionin ton në gjërat cilat I bojnë, atëherë suksesi nuk do të mungoj, atëherë kjo do të jetë mënyra ma e mirë për me ndiku te njerëz. Një sugjerim tjetër apo një këshill tjetër cilën e kisha dhënë te liderët e ardhshëm është të tregojnë storje personale sa më shumë, të tregojnë përvoja tyre personale sa më shumë, sepse është koha e inteligjencës emocionale dhe kjo është mënyra më e mirë për me ndiku te njerëz duke ju tregu se është okay me bo gabime, është okay me u lëndu ndonjëherë, është okay me mësu prej gabimeve tona përderisa kemi me u qu prap, kemi me vazhdu me motivu veten, kemi me vazhdu me I motivu tjerët, edhe suksesi pa diskutim se nuk do të mungoj.